kusht të ndërrumi dhe të paracit prej lagës Dardania në Prishtinë ku para pak qasë është ka ndohë një incident i grabitjes në marketet që dhe ndohë të këtë lagë është grabitri personave të panjohur. Kjo është edhe arsyeja pse shumë qytetarë të Prishtinës para pak qasë ka ndëgju një numër të madhë të sirenave të policisë të cilët janë vënu janë vënë në ndjekje të personave të cilët dyshohet se kanë grabit marketin i cili ndodhet prapa nesh. Ende nuk dihet shuma e parave të cilat janë grabitur, e as numri personave të dyshim të cilët janë përfshirë në këtë incident. Mirë po ajo çfarë deri tash është konfirmuar ekipit tonë se nuk ka pas persona të lënduar gjatë grabitjes, ndërsa të paktën një person është parë të larguar nga vendi i ngjarjes. Ekipi jonë ka pa tashmë njësi të policisë cilët janë vënë në ndjekët grabetëse, një pjesë e tyre në kom në pjesën e erët të lagës Dardania që la shtrijet nga tuneli edhe pjesë që qojnë në drejtim të lagës Dardania e po ashtu njësi të policisë cilët janë vënë në ndjekët të personave të cilët dysho që e kanë grabit këtë lokal. Pjesë atë që deri tash kemi pa, po ashtu janë edhe policë të cilët prej sot ka nisë me patrullu me armë gjata në teritorin e Prishtinës e cilët janë policë të rendit cilët prej sot policia na ka njoftu që janë armatos me armë të gjata MP5 edhe të shohim nëse gjatë kësaj kohë kemi me marrë me ndaj raportim nëse ka me pas persona të arrestum. E thash edhe një herë është fati mirë që nuk ka pas prej asaj që na është thonë dhe rritash nuk ka persona të ndumë ndërsa nuk dihet se sa shumë e parave cilat janë grabit në këtë rast. T'ju rikujtojmë edhe një herë se kjo nuk është rasti i vetëm i grabitjeve në qytetin e Prishtinës. Vetëm mbrëm janë regjistruar dy rastet të tjera cilat po ashtu janë regjistru në kohën për afërsisht të njëjtë, dikur rreth orës 12 të mesnatës. Këto veç i kemi raportu në kalzo.com i keni pa si lajme, ndërsa kjo është grabitja e radhës që ndodhë në krye qytet. T'ju rikujtojmë edhe një herë që çdo kush që i ka pa persona tek ikin është shumë rëndësishme që ta njoftojmë më një herë policinë në linjën e tyre emergjente 192 edhe t'i ndihmojmë policëve të shumë që sonte i kemi pa në këtë vend ngjarjes për me zbulu se kush janë personat që të kanë kryer këtë grabitje. Po ju lajm pak me pamjet për vendin ngjarjes, nëse mund me siguru edhe ndonjë informacion tjetër në këtë transmitim të drejt për drejt në mesnatë.
deri më tash e kemi marrë, është një konfirmim prej profesorit të sigurimit që kemi bëjmë një rast grabitjes, po jo informacion të tjera. Po afrohemi edhe njëherë me i pyet, me transmitim të tjere drejt për drejt nëse mund në avam informacion nëse që ka ndohet në këtë rast. Personin e dyshem të u largu prej vendit të gjarjes, ta informojmë njerë policinë në ndinjën një në ndër. Jemi të shmëtar të një aksioni cilë është i gjanë të zhvillu në Prishtinë në kërkim të personave që të janë të dyshem për këtë grabitje. Edhe njerë për ju apeloj që të raportoni në ndinjën një në ndër të policisë për qenë edhe ju kontribus të eksponimit së në gjarë që kanë para pak qastësh, po ja uris të kësaj edhe një herë që ka një grabitje, një dyqani edhe nuk ka për momentin persona të lëndu. Nëse dikush dhe gjënë alarmën në këllë qytet, nuk ka nevojë të shqetësohet për shkak se siguria për jasaj që nga ka dhomë policia është në nivel. Thank you.
duhet të ndërrum informacionin të fundit të cilën e kemi marrë rreth kësaj ngjarje, është se personi dyshim në ikje sipër në afërsi të vendit të njohur si Kurrizi në lagjën Dardania, ka shtën dy herë me një revolje, e po ashtu e ka lanë në njënën prej vendeve atje, njënën prej pajisjeve të dreta, cilën policia tash është të konfisku. Na po vazhdojmë për në atë pjesë, po e ndërpresim këtë transmitim të drejt për drejt për këtu, do vazhdojmë të dërgojmë foto edhe lajme cilat mundim i ledzu në kalza.com me njerë pasi të zhvendosimi prej këti vendi të ngjarjes ku ka ndodhur këtu, të vendi ku personi dyshor që i ka lanë disa prej pajisje dhe dreta me cilat aje ka kryu të trabitje. Ju them edhe njëherë, ju gjetë dy, të pak të dy gjoja në vendin e ngjarjes, për shkak se ka pas të shtrena me armë ngjarje. Caku, për fatë mirë, nuk është shëdu edhe nuk ka persona të lëndurë.